Unë i bëj thirrjes pak të filloj procesin penal për krimin më të rënd kombëtar që ka ndodhur në historinë e Shqipërisë në periudhën 92-96. Dhe në rast se mendohet që atë krim e ka parashkrimi i veprës penale, është gabim. A, në rast se thuhet që e ka ka parashkrimi, sepse neni 208... Jo, shpjegoni, nuk mund të parashkruhet. Të gjitha provat i ka shish, dhe këto prova janë të mbledhura dhe nga Washingtoni, kur Berisha u shpallë në ngrata në Amerikë. Ju mendoni që provat ekzistojnë, do me thënë? Natyrisht që ekzistojnë, sepse nuk është eliminuar gjithë, korpusi i shkresave administrative të Shqipërisë. Aty nga njëla, sepse ka shkresa administrative me anë cilës këta i kanë quar në skrap. Me kuptan? Ju thoni, unë të them që ajo, më i zonjë, prova me madhe që kam unë është, se kam qenë vetë atje, gjysma e fabrikës në të kjo shpreja, Bera, gjysma e fabrikës në të kjo shpreja ishte gjitha e re, me teknologi gjermane, e pa dhënë në punë, dhe i kun shkrap, ose nuk gjithë si ku ka shkuar, basë edhe i kanë shqitur, se këta të korruptuar kanë qënë, basë edhe i kanë shqitur, prapa to, edhe i kanë fulle e kanë gjemë, nuk di gjë. Tani, Zotin Gjela, për të qënë korekt dhe të kthejme një histori, ju besoj ju kujtohet shumë mirë, që në Shqipëri, në merënin e sistemit, u folë për çekun e bardhë. Erdhi nga Amerika, Berisha, Gramos Pashko, dhe thanë, prishin i të gjitha, se tani i nga ka dhënë Amerika çek të bardhë, shkruani qa doni dhe do i kemi. Duhet të pranojmë këtë fakt, që kjo ka ndodhur. Gjdo të të çeku i bardhë, prish të gjë. Pizonjë. Budalejna marin e këta, kur të vijë çeku i bardhë, e zhvilloj, unë po nuk po them, pse se erdi çeku i bardhë, zonjë që thonë këta. Unë po them që këta prishën uzinat dhe fabrikat dhe i quen për skrap në vënd që ti privatizonin, ti blente private, shumë e thjeshtja. Pastaj, e pranon privati për të blera, por nuk pranon dikush për të blera, në basi ti e kënë zjerë në shqitje, është tjetër qështje juridike. Po atër e shkaktuan dëm ekonomik, se i quen ju qështje penale? Në edhe njerë, zonjë, privatizim do të thot që unë do të zjerë në shqitje pronë shtetërore për të marë privati. Të kuptojmë i qarë. Kjo është aksioma. Këta nuk i nëzorën për shqitje, po i qua në skrap. Pa, shumë thjesht. Këta do t'i kishë nëzjerë në shqitje dhe në qofë se nuk bleheshin dhe ju ngeleshin në dorë, do t'i qojnë në skrap. Ky është krimi parashikuar, thoni ju, nga neni 208 i kodit penal, i cili fletë për dorëzim të teritorit një shtetit të huaj me qëllim sënimin e pavarësis dhe integritetit Shqipërisë. Po, këtu ka cënuar më shumë integritetin e Shqipërisë, sepse është ajo pronë e popullit shqiptar. Si që? Ka cënuar teritorin zonjë dhe ka prishur integritetin. Si e ka prishur? Më ka dëmtuar ekonomikisht me qëllim. Pastaj, cili ka qënë arsyeja? Dashje, apo pakudesi, apo ignorancë, këto të zgjidhi hetimi. Më kuptan. Por e rëndësishme është, dhe diçka, avokat, si ka mundësi, të kanë kaluar kaq vjet, 33 vjet, dhe asnjëri nuk ka folur për këtë histori. Më thënë, dhe sa është të fletë... Po, ju keni folur edhe një herë tjetër. Po, ju keni folur në fakt në Shqip, mua më ka bërë përshtypje diçka, dhe e thash dje, në Shqip, kanë dalë pa fund njerës që thonë kam hikur nga Shqipëria se më mbyll fabrika, kam hikur se më mbyll uzina. Kanë dalë specialist duke qarë, duke të reguar se deri ditën e fundit nëzire e arë në rubik. Më mbyll, thot. Po i gjithë gjitha këto, i din njerës e të gjitha zonjë, tani këtu linë problemet gjdo bëj Spaku. Spaku ka dalë për të shpëtuar Shqipërin. Banditët që kanë bërë këtë ish ministra e kryeministra që kanë qëfar kanë qenë së të duhet fare, janë në përkëm në për administrat, në administrat në lartë qëtërore. Janë ndë. Po janë milionerë. Kjo marin parate dhe të shpërblim dëmin në shakërinë shqiptare. Pa pa tjetër, se me ato i kanë vërë milionat, me se? Me këtë edhe me pjesë të tjera të pronës qëtërore që këta e bënë si deshin vetë. Pse? Se në Shqipëria bërë një gabim esencial.
unë nuk kam qenë dakord. Shqipëria bëri një gabim esencial. Duhet kishte ndërtuar pushtetin gjyqësor në mënyrë brillante, qoftë dhe me të huaj në hetimin e prokurorëve, qoftë dhe me ekspert të huaj në ato kohë, në mënyrë që të mos ndodhin këto që ndodhin. Pse ndodhin këto se s'kishte pushtet gjyqësor? Pse ndodhin këto se u korruptua dhe pushteti gjyqësor? Më kuptove sa ç'ndodhi, ishin të dy krahat e ekuacionit të korruptuara, edhe qeveria edhe pushteti gjyqësor. Në qoftë se pushteti gjyqësor korruptohet, atëherë ky është një bashkëpunim me njerëzit. Kurse çfarë ndodhi këtu? Çfarë do ndodhte në qoftë se nuk do ishte i korruptuar pushteti gjyqësor, do t'i kishte shkatruar këta që 2 muaj, 3 muaj të parë. Dhe Shqipëria do kishte shpëtuar pronën e saj që e kishte ndërtuar shqiptarët me bukë e djathtë. Realisht, është pronë e shtetit shqiptar. E dini se i ka bërë, pse? Sepse se regjimi komunist kishte vetëm një mundësi për të kaluar në pronë shtetërore në funksion të punësimit, kishte industrinë e lehtë dhe të rëndë. Dhe e ngriti deri diku. Mënyrat e veta si e ngriti, ca nga Moska, ca nga Kina, ca i bleu vetë, pra ajo ishte ndërtuar këtu. Dhe ishën 500 fabrika dhe uzina. 500 fabrika dhe uzinat i dinte dhe Beogradi. Se Beogradi ka qenë këtu drejtues, duhet ta kuptojmë këtë. Gjithmonë, dhe erdhi prishi dhe u ngrit njëri atje me mburje dhe tha para 2 vjetësh, ju e keni dëgjuar, me 40 milion dollar, po gjë se e kanë media, ka dhënë media. Me 40 milion dollar kemi prishur në Shqipëri, po e përsëris për të tretën herë 500 fabrika dhe uzina. Dhe unë ju shpjegova, uzina që ishte me miliona dhe ishte e papërdorur. Eroj Beratit. Atëherë, duke ardhur, unë këtë të Beogradit, që t'jem e sinqert se kam dëgjuar asnjëherë, por pa dyshim nuk e vën në dyshim fjalën tuaj. E ke në Google gjë. Okej. Ndërkohë, çfarë solli kjo? Sepse për njerëzit thonë që rënimi i fabrikave dhe uzinave nuk solli gjë, se të prishura ishin, nuk paguanim dhe atje. Po kush i tha që ishin të prishur? Po ç'thoshin ata që punojnë atje? Zonj, do marrim ata të cilët deklaruan se ishin punonjës atje, inxhinierë etj etj, nuk do marrim gënjeshtrat e korrupsionit. Ata gjallë janë mund të dëshmojnë. Ata që bë korrupsionin me pagesë 900.000 lekë dhe fol, nuk bëhet kështu zonj. Problemi që ndronë që nuk ka të drejt askush që të prishte pronën shtetërore. Pronën shtetërore, po e them për së treti edhe këtë, duhet të dilte në privatizim, në shitje. Po ato nuk doli asnjëra, doli shumë pak, ato që mundën të shpëtonin, që i shpëtuan drejtorët e tjera e tjera, por ato që të gjitha u shkatruan dhe me sa di unë dhe më duket e ditë sakt, do e shkuan në skrap. Dhe, jo vetëm, e gjithë pronën shtetërore, përfshi dhe armët, përfshi municionet, përfshi çdo gjë që kishte ushtria, që tani po i kërkon ti rikesh, çdo gjë. E nëse, ato depot e armëve u hapën nga individët, e di. Po, individët i hapën pa urdhër. Mirë, pa jo do e tim. Ne dim që ushturën individët dhe i morën, i shisnin, i merën nga 10, i kemi parë, nga 10-15 kohë, kohë është një kohë, atë kujtojtë. U armatos gjithë populli shqiptare dhe në 97 u përkërdia këto, e mba mëndë. Sepse dorën armët. Asë njëri s'ka mbajtë përgjegjësi. Në fakt, zotin Gjela... Nuk ka një orë historia zonjë e Shqipërisë, qeveri më bandite se Berisha Meksi. Meksi në qofë se s'ka kishë se Meksi kukull ishte. Duhet i tregoj shqiptarve që fa ka ndohë. Meksi ishte kukull. Ka drejton të Saliu si kur tishtë e në Verogja. Që të tregoj shqiptarve që ka ndohë. Zonjë, ne dim këto fakte, nuk dim të vërtetin këndohë të brënda. Faktet janë këto. Dhe unë unisa nga këj fakt, unë pa pasu një fakt nuk flasë. Unisa nga deputeti sërbi, i cili me mburje tha, po e përsërit edhe këtë për të katër të nërë, me mburje tha, me 20 milion dolar kemi shkatruar 500 uzina dhe fabrika në Shqipëri, pëse ta zgjasim? Katë kemi për të... Jo, nuk e zgjasim atë, shojmë diçka tjetër. Ju thoni që në rrasë se kjo nuk do ndodhë, Shqipëria do t'ishte vënd industrial, se ti ishe industrial.
Këtë e kam bërë unë me studimin e përmjet në disa në një periudhë disa vjeçare, e kam bërë step by step, duke ditur sa ka qenë prodhimi i gjithë fabrikave. Se është bilanci. Bilanci është me lekun. Kuptohemi, dhe me çmimet e atëshme. Por ne dim ta bëjmë atë ndryshimin në funksion të çmimeve të sotme. Dhe ato që kam zgjerë, kam zgjerë prandaj. Mund të ketë plus minus 10% gabim, por ajo s'ka ndonjë vlerë, se ajo kalkulim është. Po, do të thënë, se në thelb e gjitha është që e para njerëz do të iknin njerëzit, dhe kjo është e dukshme. Ata ikën se s'kishin ku të punonin. Ata ikën se s'kishin ku të punonin, për këtë jemi të qartë. Po. U mbyllën fabrikat, ikën. Ku të punonin? Ti je populluar. Ju lutem zonjë. Nuk kishin fshatar që kishin hektarë të tyre të tokës. Ata ishin punëtorë dhe këtu u mbyll gjithçka industriale. Pik. Dhe këtu u mbyll gjithçka industriale, kurse presidenti është milioner. Presidenti atëherë është milioner. Tjetri ka marrë pronat e tjera, ka bërë pallate. Tjetri andej ministri, tjetër andej. Kuptoni se ç'është bërë këtu edhe? Por Shqipëria shpëtoi nga rasti. Ta dini këtë. Shqipëria shpëtoi nga rasti dhe nga karakteri shumë atraktiv tërheqës që ka natyra nëpërmjet turizmit. Në këto momente pak a shumë na mban turizmi. Dhe çfarë ndodhi? Po ajo qeveri dhe sidomos ajo tjetra prapë këtyre shkatruan të gjithë turizmet. Cila qeveri është ajo? Në 97. 97. Po. Të gjithë hotelet e turizmeve që kishte ngritur komunizmi. Akoma ashtu i kanë lënë sepse çfarë bëri? Saliu ja dha njerëz me pavlerë fare që ti shkatronin. Edhe ata e kanë bërë, shumica janë, shtë të themu, si streva arfnore. Si janë hotele. Që kanë qënë hotele duksi. Kampet e punëtorve, ishkampet e punëtorve, më nërra se si... U prishin të gjitha. Të gjitha. Pra nuk ka rëndësi, ajo ishte një periudhë belum omnis kontra omnis në Shqipëri. Luftet gjithve kundër të gjithve, se ra shteti. Në 97 dhe nuk kemi se si akuzojmë qeverit ose qeveritarët në një kohë që era shteti. Pse era shteti, si era shteti dhe çfarë ndodhe, është analizë tjetër që nuk ka lidhe me kriminalitetin. Por, 92, 96 duhet atuar. 97 nuk dihet se si është faj, por kuptohet që ishte e vendeve armike që kanë pushtuar territoret shqiptare, ata e bënë. Por 92-96 është një periudhë për cilën... 92-96 është e gjitha jona dhe do të gjeni përgjegjësi pse u prishën dhe mos e zgjasim tuk, më tuk e 500 uzinat e fabrika në Shqipëri. E, kuptaj. Në kjo është një gjë që duhet rikëthyër, sepse mund të jetë dhe qështje pa aftësie, por ju thoni që s'ka shansë. Urdo? Mund të jetë edhe çështje paaftësie, njerëz që vinë nga një sistem nuk dinë të qeverisin në një sistem tjetër. Nuk e di se si është, mund të ishte edhe euforia e tyre. Po këta në Beograd dhe në Athinë shkonin zonjë. Liderët e PD-s atëre ca në Athinë dhe ca në Beograd ishin. Për këtë janë i sigurt. Edhe ata janë kundërshtarët tanë që na kanë... Pse janë kundërshtarët tanë? Se na kishën pushtuar teritorit. Njërit ja morin teritorin, Kosovën. Tjetëri ka qamërin, ti e di. Armiqësi do keshme ata gjithë jetën. Deri sa të zhduket kjo nga karakteri mendor i historisë të Shqipërisë. Ta shikojmë se si do jetë punut, po... Të kujtohet që këtë Dalë Rama njerë ka folë për qamërin para 2 vjetësh? Po, u dukë si një lojë... Dalë. Ja kërkoj Washingtoni. A, këta dishë. Të shikojmë se të dojëci. Edhe unë indirekt në statusin ti me thashtë, ata e kanë dorë. Po, dojënë e qojnë dhe në fundë, sepse ne në kanë aleatën kërësorën për kanë. Të shikojmë se të shkojnë problemet se është një qështje edhe juridike, edhe historike, por... është e një karakteri shumë të mprehë teknikë. Nuk mund të tasim do të parakohë.
Po, po ndërkohë ti ke një problem aktualisht, që s'është Çamëria mes nesh edhe Greqisë, po që është Beleri. Po me sa duket, shteti shqiptar vendosi të mos bëj prapaktheu. Nuk të ju kuptova. Ke një problem aktual me Greqinë, që ke Beleri në mes. Po nuk e kanë të Beleri. Beleri është një kot, kush qanë kokë për një ignorant, i lutem dhe njëherë. Qa të bëjë Beleri, se mos është në një trust i malë që mund të drejton të Shqiprin, është preteksti Beleri, por unë e di nga burimet të brëndshme, Bilema kanë thënë edhe krerët e minoritetit tu, që e gjithë tensioni mendor i Athinës është për Himarën. Marë e unë për fshatat e Himarës, gjithë. Po, pra, janë, Beleri është kali Trojës, nuk po them që Beleri është koka, po kali Trojës është. Beleri tani qëllën si ka, është preteksti thash, nuk ka kali Trojë në analizën politike, është preteksti, kotë, sepse gjithë punën e kanë me për Himarën dhe Beleri në nëzorën me sforcët madhe në përmjet bashkëpunimit me Saliu në nëzorën kretarë bashkje. Këtë kretarë bashkje, një minut, ata e qanë si kretarë bashkje, zonjë, nuk e kanë qarë si Beleri. E ti? I ishte njëri pavlerë. Por problemi e kishin kretarë bashkje dhe bëni që andoni me të ju thash, e kanë ëndër, sepse unë kam të dhëna të brëndshme nga këta minoritarët real të Shqipërisë, nuk është minoritet labria zonjë, që e blodhë një do që. Ajo është, ka qënë, thuaj, i mare ka qënë kryeqendra edhe është, një ka qënë dhe vëndë zërëpërisë, që e. Por problemi që ndronë që minoritarët real që janë këtu më thanë, nuk e kanë mundjen fare të ne politika greke e ka të i mare. Ti ruaj bishtin i mare se të shumë, që të bëj i mare se të janë lepër që. Ndërko, është Athina e fuqishme për të vendosur politikisht në Shqipëri tani që flasim, sepse ajo ka qenë ndikuse pas një dyshim. Tani ka fuqi të ndryshoj shkosh Athina. Çfarë të bëj? Politikisht të krijoj ndryshime politike, të sjellë Berishën dhe të dhe i Qiramën, pa të bëj këtë gjë që ka bërë dhe e tjera, apo jo. Tani ndiki politika pas Athina këtu. Ajo është që te ka popullin dorë, është votim. Po flasë, jo në emra konkret, po a ka ndikim, a shë fort. Po dim që e djata që mund të bëndë këtë, se e majta nuk e ka bërë, e djata që mund të bëndë këtë, nuk ka forcë elektorale. Është ndarë dhe ka shumë pak 18% e sot. Si kur të bashkohet, është 18%, të dishë. Lekja e është ndarë. Edhe diçka që më bëm për shtypjet e ju, avokat, ky shkrim që bët, nuk po e qoj shkrim, ky është studim, është shumë më tepër se një shkrim, dhe është një ftesë publike për të denoncuar një periudhë të paqartë të Shqipërisë, që njerëzit thonë, lërë e shiko për para, vazhdojmë, po për para ne s'bëjmë dot se ne jemi vënd bujësor, agrar, turizmi fati mafë, po sa do vazhdojmë, më thonë, kjo është e vërteta, që pahetuar diçka. Gjithë vlera është që ata unë burën. A ju në gritë në parlament dhe tha që unë ne me 20 milion dolarë kemi prishë 500 uzina dhe fabrika. Ajo është prova ose indicia që unë të filloj jetimin ndërkomtarisht. Dhe ashtu është e vërteta. Dhe në qofë se unë ja provoj me një gjëka ndërkomtare që ata e kanë bërë shkatrimin e 500 uzina dhe fabrika, ju dërgoj faturën. Dhe fatura e 500 uzinave dhe fabrika është një shifër shumë e madhe. Kjo është e gjitha. A do të luaj qeveria shqiptare do të këtë? A do të bëj? A do të fusin një ekspertizë të madhe? A do të mbledhit i gjitha provat të cilë, indicin e të cileve në i dha parlamentari i Beogradit? Të gjitha këto përbëjnë veprën penale që e cile do të analizohet, do të mfari, do të hetohet në funksion të fajsisë. Dhe pastaj në funksion të fajsisë del dhe dëmi. Cili është dëmi? Prishja e 500 uzinave dhe fabrikave. Marë rrëmë. Ju mendoni që ka prova, ju për shumë u thoni, prova nga aleatët tanë që e njojnë mirë bëmë në makabër të Berishës. I kanë. Pa ta kanë, ju lutën. Ju keni të dhëna që ata i kanë. Dalë e zonjë, dalë. Ja, prova, do të shikoni provët. Ata janë e nëzorën Saliu non grata me gjithë familjen për korrupsion të lartë. Si, s'kanë prova ta? Mund të marri një akt të tiju, State Departamenti atje,
pa prova në një kohë që aja është struktura me madhe juridike e analizës provave? Fa, pa mundësi absolute, i kanë tërë, apo të shikojmë që të dojë si njëjarit, se i kanë, pa ta i kanë për politikë, nuk i kanë për aleancën tonë, varet se sa e hapë dojët qeveria shqiptare. Edhe a dëshiron qeveria shqiptare ta bëjë këtë gjë? Nuk e di. Nga ta di unë? Avokat, e shikoni ju një loj ribashkimit, rithemelimit me qeverisjen në kërkim të normalizimit të jetës parlamentare në Shqipëri, si e shikoni këtë? Ju duke të ku po afroen, Rama Berisha? Shënja nuk ka. Nuk ka shënja. Më thënë është tjeshtë të ashtë e thënë, politikë. Shënja nuk ka, Rama Berisha nuk mund të bashkohen, sepse ti nuk e di Berisha që ndronë aty ku është, me ndimin underground të Ramës, jo me bashkëpunim, se sa tjetë Berisha, këta pësëja rinin pushtet. Edhe njëherë, e mban pësëja Salionzën, me të gjitha mjetët underground, sepse e din që s'po tjetë Saliu, e kanë të vdekur, e kanë të sigurt, zgjedhjen parlamentare në Shqipëri. Pranda e mbajtë. Jo se e kanë, nuk e kanë, ashtu, thuaja, aleat. Jo, e kanë kundërshtar që duan të jetë gogolë. E duan si kundërshtar, do me thënë. Vush se është halët më latë tani, a i kërkon të shpëtoj familjen nga korupcionet, kuptojemi. Nuk e di se sa milioni kanë... Dare ma i zonë, një minut. Nuk e di se sa milioni kanë vënë sekuestrën për bankan jashtë, nuk e di, po i kanë vënë shumë sekuestrët. Shikojmë se si do vazhdoj spaku me luftën antikorupcion, një kohë që Saliu është i arrestuar. Pse i është sekuestruar pasuri jashtë Berishës? Po, kam të dhëna që gjithë korupcionet shqiptarë, jo vetë njëri, gjithë korupcionet shqiptarë që kanë gjetur jashmë, duke t'ja kanë vënë në registrimë në sekuestrë. Po, nuk ka rëndësi fare kjo, rëndësi ka që gjithë luftën antikorupcion këtu e drejton Spaku, dhe Spaku drejtojët nga Washingtoni. Ku e dim ne, e tha Blinkeni, që Spaku në drejtojmë ne, mori thunë. Ate e ne po presim. Se korupcioni këtu ishte duke shkatruar Shqipërinë, nuk e dini ju dëmën e madhë që ka bëdhë, nuk ka rëndësi shumë dëmën ekonomikë, ishte dëmën politikë i madhë që po kryonte, dhe do të kryonte, dhe në shkatrim, në zhduke, nuk do të bënin do, se Shqiptarët kanë një veti të jaj zakonshme, nuk para qajnë kokë dhe në momentet kërve në afër fundi dhe në fund bënë gjenjarë. Në gjithë historinë e tyre, që nga Skënderbeu dhe rësot. Besoni ke Dumani, avokat, vazhdoni besoni, se ju keni qënë nga të parët që keni thënë sa shumë e besoni. Nuk është për temi që beson të njërit e tjetëri, di që Blinken i thasë, Spaku në drejtojmë ne. E, po, dako, i rëndësishëm është edhe... Të dhënave të mija, nga ekspertët e huaj, atje ka pasur shënjat korupcionit. Atje ka pasur dy arsye që ata kanë qënë me zvaritje. E kam informacion. Ka korupcion në qarqet saktuar atë tyre, do më thënë një, dy, a tre, së mërën, si ka, së zdi emre, por gjëja kryesore është janë të trembur. Kush i ka trembur? Korupcion, në shqiptar. Atere, unë kërkova mbrojtje. E kene parë që kam kërkuar mbrojtjet madhe për ta. E ka, dhe me... Para një, 5-7 muaj më thanë që mbrojtjen e kanë marrë maksimale. E kanë sigurin. Qas për prokuror të spaktur. Pa. Të cilët po kërcënohen hapur publikisht, lërë në më pasaj që farë në dhëtë poshtë, nuk e dim. Po, në regu, po më kam marrë të dhëna që i kanë dhënë mbrojtje solide, me shifrë shumë të male shpenzimit. Dhe të shka tjetër që më bëri për shtypet e shkrimi, juaj, dhe cilët e nisën me Ramën e mbyllët me Ramën, dhe thoshet, si i ka gjetur Kryeministri Rama ku erdhi në pushtet këtë raport, raportin e varfëris në Shqipëri, dhe a i ka përmirësuar apo përkeqësuar varfërin shqiptare? Nuk e dim.
Nuk ka dhënë gjë. Gjeni statistika dhe ma jepni, unë nuk kam gjetur gjë. Që të di se si është, nuk më duhet mua ato përqindjet e komunizmit, zonjë. Nuk mere me ato ato, e argëleshtra. Të gjitha përqindjet e komunizmit ishin fitoret më dha, ju e dini. Por rogat ishin ato që i kishen qenë që në 25-ën. 3.000 lek dhe 6.000 lek. Mund duhet di si është procesi ngritjes së pagave në Shqipëri, zonjë. Sa e kërë rogën është pytja? Atje është prova, që më duhet mua të këtë thonë dhe. Jo, mori këtë, mori të dhe, janë pavlerë fare. Sa është paga? Paga ka një rritje shumë vogër dheri tani. Rama thotë që do të ngrëmë brënda këti 3-4 mojët parë, rogën minimale dhe një 1.000.000 lek vjetra. Nuk e di të shikojmë, rogat rritën në funksion të rritjes e ka i ka tregun dorë. Pyetja që bëhet është kjo, si e sën problemi në Shqipëri dhe ka dy burime të ardhurash. Bilet tref, por naftën e kanë shqitur, ishte dhe nafta. Të pak në këshu që si pas të dhënave që lëshan këta në media. Janë dy burime këtu është turizmi dhe buksia. Edhe buksia ka rritje, në rendimente dhe në cilësi, edhe në eksport, edhe këtë tjetra ka rritje. Pra të gjitha këto e kanë sjellë që Rama thonë do t'i bëjë rrogat 1.000 euro, 1.000 dollar, nuk e di, po të shikojmë gjithë shka zonja o thashe në përpara, ne do flasim në funksion të pagave. Se kur i rritë pagat shteti, kjo influencon, i bën goditje edhe kapitalit privat për rrogat. Me gjithë se kapitali privat, njerë për njerë i ka më mirë se shteti rrëndër. Do t'im realistë. Po të qikojmë se si do bëj kur shteti t'i qojnë në nivellet larta. Si që thotë Rama. Dhe unë ka një vit që kam kërkuar që rroga minimale e shteti do t'jetë 1.000.000 lek. Në më thë 1.000 dolar. E kam kërkuar. Shiko se që më kanë thonë ekspertët e Polonisë. I ikën nga Polonia më thanë 4.500.000 polak në përëndim. Si puna jo? Qëfa ndodhi? Se kur që roga 300 dolar. Si këto? Se këshu kanë filluar këta me ata, ajo është, ajo 300 që kanë njështë, në gjithë të vëllë dhe lindin. Kur që roga 300 dolar, në ikën më thanë 4.500.000 polak në përëndim me punë. Sigurisht puna 4.000.000 personave që ishen përëndim ka si e ta ardhura, si puna dhe në Shqipëria, në mban, në Polonin, qëfar ndodhi? Në momentet kur kjeveria polake e qërëgë 1.000 dolar, u këthujen gjithë. Majon, roga është gjithë. U këthujen të tërë. Pse? Për 1.000 dolar dhe mërë, a do t'i mbeteshin ati, se jo, ka atje, do taksën jo, tjera në shpise, tjera e tjera. A do t'i mbeteshin. Ate herë dhe këtu. U këthyën Polonin. Edhe këta, në kjo se këtë do bëjë rrugën, në fa, në kjo se këtë do bëjë rrugën, do t'a bëjë këta një proces solid, do këthejën Shqiptarën, pa tjetër. Ndërkohë që ju thoni, nëse nuk do ishim prishur 500 fabrika, do të vazhdojnë të industrializimi vëndit, privatisht, ti do të kishe sot rogat normale 5.700 euro në muaj. Njërzit nuk do t'iknin nga Shqipëria. Intelektualet në këtë vënd, profesionet e rëndësishme të këti vëndit, dhe po flasim për mjek, mësus, avokat do t'ishin 10.000 euro në muaj, Banka e Shqipëris do t'ishin në njëtën linjë me eurosistemin, që po kërkohet arrijet në bashkimin e Europian. Nuk është dyllu e eurosistemi atje, po ne po t'ishin majtë forë, do këshin marrë pjesënë. Dhe ndërko, kjo nuk kanë dodhur, por, si që thoni ju, ata që ishin dhe drejtonin atë ko, janë të gjithë me vila jashtë Tiranës, janë të gjithë me shtëpi jashtë dhe me fëmijë shkolluar, shqiptarët kanë shpopulluar vëndin dhe nuk janë të lumëtur asatje ku janë, se kush është i lumëtur kur ikën nga shtëpia, kur shpërngullet? Një të gjithë duan të këthejnë, po duan punë. Jo thash e njerë. Jo thash rastën e Polonisë, s'ka nevoj të zgjatëve. Polonia me 1.000 dolar rogë i këtheu gjithë. Marë e funde, sa s'jetë.
Jo, tani është e qartë. Tani e pa qartë është vetëm, a do të hap spaku një jetim të tillë për 4 vjeçarin më domethënës të Shqipërisë? Spaku është institucion sekret. Nuk një një gjëna. Ne dim unë me brënda nocionit tim profesional dhe të dhëmave që kisha, unë është një tablo në koncept general të asaj që ka ndodhur. Okay. Por këtë vim në një proces juridik në nivel të lartë, penal flasim, duhet kalosh nga një moment general në një moment partikular, dhe nga një moment partikular në një moment singular, zonjë. Kur vim të singulari, atje është dënimi personal. E kuptoj. Dhe një gjë që më ka bërë përshtypje, duhet të pyes juve, Lulzim Basha është shprehur para disa kohësh se duhen hapur dosjet e spionëve të bashkëpunëtorëve të shërbimeve sekrete të huaja në Shqipëri. Kjo ishte praktikisht e padit. Ato të vjetrat? Të vjetrat, po. Të njerëzve që kanë bashkëpunuar me shërbimet sekrete të huaja. Beograd Athin. Dale. Ajo bë, i ka shtetja dhe i ka në shikë, pëse që në shishë, pëse dhe ti nuk dhe një sekretat në tregizojnë. Jo, s'po flasë për njerëzit që kanë shërbyrë, jo, u kesh kuptova, Basha nuk foli për kundër zbulimin, është gjë tjetër, nuk po flasë për kundër zbulimin, do ishte katastrofa jo, po flasë për ata që shërbimet e uaja me bashkëpunëtor shqiptar, le të themi Athina, Beogradi, me bashkëpunëtor shqiptar të njohur në Shqipëri. Nuk mund të zonjë. Këto janë qështet për shtetë e gjyksorë, po të ketë prova dhe të funksionojë për shtetë e gjyksorë, jo publiku. Publiku mund të kryoj qarjet madhe psikike, mund të jenë gënjeshtra. Pa. Zonë, prova danin vetëm në institucion, shkojnë nga jetimi në prokurori dhe nga prokuroria në qëkatë. Provën, një provë për një krim, e realizonë, është e vërtetë, apo sështë e vërtet, dhe më thënë e barazon me të vërtetën, vetëm gjukata, asë kështë jetë. E, u kuptoj, mu duke si një loj kërcënimi publik i Bashës, a i përëndaj u pyta. Nuk kuptoj nga shteti. Kush, Bashës? Ajo është qështë e për shtetë të gjukësër. A i kuptoj. Nuk është qështë e arkivës të tërërë, të dhe arkivës të tërërë. E kuptoj. Provat janë gjitha në shishë dhe në këto organet e ndjekës. Shteti është i rëndësishëm, por me sa duket ata që kanë drejtuar në Shqipëri, nuk e kanë pasur të qartë të gjë, dhe kanë menduar që pandëshkueshmëria është i pari kryesor i një shteti. Ata që erdhën në pushtet në 92 nuk e njëhin të shtetin, se s'kishin kapacitet juridik, edhe bërnë bullallëqe. Folën marzina. Filuan luft me njëri tjetrin, ka ditur gjëfare sepse luftojnë jamun apo jeti. U fut, u kryua dhe një pushtet kjerë dhe ba absolut i presidentit Berisha, të cilin e rëzoj popullin në vitin 1997. Dhe s'kisht e mundësi tjetër, Shqipëria vetë se të rëzonde me revolucion. Ojë me atë rëzoj. Pse? Se bënë gabimet e rënda kundër shqiptarëve. Ishë një njërantë, sa e bëni nga njërantët, sa e bëni nga deliri i pushtetit, dhe të tjerët pas të erdhën dhe zunë radhë njëra pas tjetërës. Nuk dinin të drejtonin një shtetë demokratikë. E mbani më të parlamentin. Luftë të klasë është në parlament. Kaluan nga një loj luftë të klasë avizojnë, nuk mund të egzistojë, sepse është nocion komunist. Këta thoshin që nuk është luftë e klasave se ne kemi qënë persekutuar. Si më shvitën që? A më kuptoni. Dhe mua vinde për të qeshur se atë tërë ata, jo të gjithë, për kisha nga ata që e dinja, unë se unë kam hetuar këto problemin e kam hetuar në fështatën, jo e dinja, kam qënë kryetari komisionet dhe kam qënë shishë. Po e di shumë e... Shumë nga ata, disa nga ata, një numër i madhë, nga ata kishistin dëngla, ishën një agentë sigurimit qytetit. Do thua shtia kanë faj, jo, nuk kanë faj, se unë e një atë regjim. A i të bënd e agent me zërë, të mërë të areston të djallin, të kryon të... Nuk kishtë pse i akuzon, jo, si kam akuzuar asë njerë. Por gjithë se si kjo ka qënë situata. A ishën një regjim makabër,
dhe ata nuk vajten me voluntarisht atje që ndihmonin regjimin. Kishte edhe nga ata voluntarët, pa ata nuk ishin nga shtresat e persekutuara, ata ishin shtresa të komunizmit. Nuk ishin. Bëshën dhe ata agent për të mbrojtur vijin e partisë, etc. etc. Nga mallëqe që fashën ata. Por problemi që ndronë që ajo që një gjendje e rëndë e Shqipërisë. Dhe njëna duhet pajtim kombëtar. Duhet pajtim kombëtar. Kurse erdi Saliu, pa qënë kur i persekutuar, bërë i luftasësh. Pse? Faktit tani që kuptohet që këto ka drejtuar kundrështarë të tanë, atëherë, ata që këna kanë pushtuar teritorit, atëherë, ka shëpjër ose kanë ndihmuar në funksion të tyre. Së mund të fillosh ki luft klasash të re, luft e klasave zonjë është nocion universal. Nuk mund të thuash ti që me që unë jam i persekutuar, do bëj luft klasash kundër atyre që më kanë persekutuar. Jo, luft klasash. Do të gjesh fajsin ndaj atyre, jo është do njeri. E rrasë brënda, me që ke qenë ishë komunist, jo armi. Në një kohë që ishë komunistin e kishin president. E kuptan që ndohën Shqipëri. është parodia, jo. Po parodi që ka krijuar çështja tragjike në Shqipëri. Unë ju falenderoj shumë që ishit sot edhe që ngritët një prej çështje më pak të debatuara në Shqipëri, se kjo është e çuditshme. Për këtë nuk flitet në tryezat politike shqiptare, por njerëzit flasin, njerëzit e shpërngulur. Duhet flasin, ta të mbyllin, është në dorë të shikut, është në dorë të spakut. Provat i ka shishi, të tëra, duhet të interesohet, duhet të fot të filloj procesi normal, logik dhe i drejt, nga spaku. Në qofë se s'ka filluar. Mund të këtë filluar, në zdim gjithë. Mund të këtë filluar. Ka që këshën. Mirë pa që të. Faleminderit, avokat.